Jemi rikthyer tashmë në studio, sikurse ju thashë edhe më herët, kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës doktor Arban Domi, drejtorin e zhvillimit të vaksinave të Geovax. Doktor, përshëndetje. Mirëmëngjes, Juli. Përshëndetje, faleminderit. E di që shumë herët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ju falenderoj që jeni në ABC, në këtë orë që është pazakontë për ju atje. Duat nalmi me njerë dhe të flasim pak për vaksinat që po aplikohen aktualisht në mbarë botën. Duket se në një farë mënyre, a i miti negativ i Sputnik vaksinës ruse apo i vaksinës kineze ka rënë, vendet të ndryshme po e marin dhe po e përdorin, së fundmi dhe në Itali flitet se Sputnik mund të arrijë dhe në Itali. Ka një studim të mirëfillt për vlerat ose efektshmërin e vërtet të vaksinave? Mund të ketë një lloj klasifikimi se cila është vaksina më efikase anti-Covid? Për momentin, nga të dhënat që janë, më efikasja është vaksina e Pfizerit dhe e Modernës. Por kjo nuk do të thotë që vaksinat e tjera nuk janë efikase. Dua të bëj një dallim ndërmjet vaksinave efikase dhe vaksinave të aprovuara. Për arsye se personalisht mund të vlerësoj vaksinat, rezultatet e të cilave ka mundur t'i shikoj. Që është Pfizer, Moderna, AstraZeneca dhe Johnson & Johnson. Vaksinën ruse dhe kineze, personalisht, si dhe shumë specialistë të tjerë, nuk kanë qenë të aft ose nuk kanë pasur mundësi për të parë rezultatet klinike. Për sa kohë që agjencitë përkatëse në rastin e EMA-s në Evropë ose FDA do t'i analizojnë këto të dhëna, të cilat më vonë shpresoj të bëhen publike, atëherë nuk ka asnjë gjë të keqe që të përdoren. Dua të kujtoj vetëm një element për vaksinën ruse, që platforma është e njëjtë me atë të AstraZeneca-s dhe të Johnson & Johnson. Do me thënë, teorikisht nuk ka pse të jenë të ndryshme. Kurse vaksina kineze, që është një virus i inaktivuar, teorikisht duhet jetë shumë efikase, por problemi e këtyre lloj vaksinave është siguria, për arsye se virusi si në fillim prodhohet si i gjallë, pastaj inaktivohet dhe gjatë teknologjisë dhe gjatë prodhimit të virusit mund të ketë probleme teknike që të shkaktojnë të kemë probleme sigurie në të ardhme. Vetë fakti që Kina, për shumë për marrë vaksinën kineze që ju e përmendët dhe me që është ndryshe nga të tjerat, ose është vaksina klasike, le të themi. Vetë Kina ka mungesë transparence normalisht për prodhimin e vaksinës, për efektet e vaksinës, sikurse ka mungesë transparence, sikurse thuhet edhe për situatën e COVID-19 atje. E bën kjo mungesë transparence një vaksin të pasigurt, ndërkohë që kemi vende siç është Turqia që po e përdor në mënyrë masive. Në rastin e Kinës është rast tipik dhe shqiptarët besoj se i kuptojnë sisteme të tilla më mirë se të tjerët, që transparenca është problemi kryesor për sa i përket të dhënave të studimit. Dhe doja të pështoja edhe një element tjetër, si për Kinën ashtu dhe për Rusin. E rëndësishme është prodhim dhe kushtet e prodhimit të vaksinës. Me një orin time, as Kina dhe as Rusia nuk kanë, në qofse të quaj fabrika të prodhimit të vaksinave, të certifikuara nga EMA ose FDA. Dhe mendimi im është që në qofse vendet e Komunitetit Evropian do të përdorin, më shumë ka mundësi të përdorin vaksinën ruse, ato ka me shumë gjasa do të licensojnë vaksinën, do të prodhojnë në fabrikat e vaksinave në Komunitetin Evropian. Kështu që nuk do të përdorin prodhimin rus, por prodhimin në Komunitetin Evropian të vaksinës ruse. Që do të thotë merret formula, merret licenca, le të themi patenta ruse dhe prodhohet në laboratorët e certifikuar. Prodhohet siç po ndodh dhe me vaksinat e tjera, Pfizer, AstraZeneca po prodhohen në vende të ndryshme dhe jashtë fabrikave të AstraZeneca ose të Modernës apo të Pfizer. E qartë. Ndërkohë, doktor, ka një konstatim të fundit që vjen nga shumë mjek që nuk janë, le të themi, në strukturat ndërkombëtare, por mjek që merren me pacientët COVID, të cilët kanë konstatuar se në shumë gra apo vajza që kanë marrë vaksinën anti-Covid, në gjoksin e tyre janë formuar nodule apo gjëndra tumoriale. A mundet realisht, ka një konstatim të tillë nga studimet, a mundet një vaksin të shkaktoj
cancer, të shkaktoj tumor, flasim për kancerin e gjirit. Duke mos qenë mjek klinikist, nuk mund të jap një mendim të plot, megjithatë, këto vaksina që prodhohen, për mua teorikisht, është e vështirë që të pranoj mundësinë e krijimit të kancerit, veçanërisht në një periudhë kaq të shkurtër. Në rastin më të keq, në qoftë se do ketë efekte dytësore, do ndihet më larg, po një për punë javësh ose muajsh është pak e vështirë të pranohet. Mund ta konsideroj rasti, po edhe një herë përsëris, nuk jam mjek klinikist dhe nuk mund të jap një mendim të plot. Doktor, vazhdon prodhimi vaksinave nga kompanitë ose firmat për cilat ne folëm deri më tani. Por me qënë se kërkesa është shumë e madhe, ritmet e prodhimit nuk janë kaq të larta dhe të shpërndarjes, po ashtu se ashtu do të duhet që në një kohë të shkurtër ne të jepnim fund pandemisë së COVID-19. Ka studime në vazhdim për të patur një vaksin ndoshta më të përmirësuar, me një teknologji më të përmirësuar, pavarësisht se kjo është teknologji e re që po përdoret. Çfarë ndodh në botën shkencore në këto momente? Faktikisht, vaksinat ekzistuese, veçanërisht Pfizer dhe Moderna, efikasitetin e kanë në lartësinë më të mirë të mundshme. Problemi me këto vaksina, si dhe me të tjerat, është variantet të ndryshme të viruseve, që e bëjnë vaksinën më efikase. Po punohet për të prodhuar vaksinat me variantet e ri, por mendimi im është që kjo nuk do të jetë shumë efikas për faktin se variantet do të shtohen. Dhe për këtë arsye, do të duhet që vaksinat të updaten apo të përmirësohen erë pasere. Kështu që për një periudhë të gjatë kohë, do ketë vështirësi dhe duhet të bëhet një formë vaksine tjetër, e cila nuk duhet të përqëndrohet në antikorpet neutralizus, po duhet të përqëndrohet në elementet tjetë të sistemin të imunitar, që janë qelizat B dhe qelizat T. Dhe faktikisht dhe kompania ku punoj, ka filluar punën për generacionin e ardhshëm të vaksinave, për arsye se për momentin janë efikase, por në të ardhme do ketë probleme efikasitetit. Si qëndrojnë llojet e ndryshme të vaksinave me mutacionet që pëson virusi? Flas në efekt. Cila është vaksina që mund të jetë më që ndryshme në kohë, më rezistente në kohë në efektet e saj, lidur gjithmonë me ndryshimet? Sepse në një farë mënyre, nëse zhvillohen ndryshimet virusit, baza merret nga këto vaksina, baza e mbrojtjes, flasim. Për fat të keq, të gjitha vaksinat që janë në treg, bazohen kryesisht në antikorpet neutralizus, vetëm në proteinën S. Dhe për këtë arsye është elementi kryesor i virusit që pëson mutacione. Do me thënë, asnjëra nga vaksinat ekzistuese nuk do t'i qëndroj kohës, pa u përshtatur dhe pa u përmirësuar. Prandaj po punohet në disa drejtime të tjera për duke e drejtuar vaksinën ndaj elementëve imunitar, jo vetëm antikorpeve neutralizus, po edhe elementve të tjerë, sidomos qelizave të memorjes. E qartë. Ndërko, doktor Domi, sa kohë do të duhet saktësisht që ne të kuptojmë nëse këto vaksina që po meren kanë apo jo efektet të rënda anësore? Ju më thatë pak më parë që sajtë akon krijimit të tumoreve, kjo nuk mund shihet në pak javë, do duhet kohë më i gjatë. Po problemet të tjera, mund të sjellin që mund të shfaqen pas një viti, pas dy vitesh, ose të lënë një gjurmë të tillë që edhe pas shumë vitesh mund të ketë pasoja? Çfarë garancish kemi? Është vështirë të thuhet, por duhet të bazohemi në procesin normal të aprovimit të vaksinave. Të gjitha vaksinat që janë në treg, janë akoma në testin klinik të fazës të tretë, e cila do mbyllet në mesin e vitit të ardhshëm. Dhe në atë moment do të shihet shumë e qartë nëse këto vaksina kanë efekte anësore për kohën e ardhshme. E qartë. Doktor, duat ndalim pak tek virusi, tek COVID-19.
flitet për mbi 4.000 variante të reja, pra ndryshime që ka pësuar virusi. Saksisht nuk e dim, sepse në vendet ndryshme shfaqen simptomat ndryshme, infekciozitet më i lartë nga variante të ndryshme. Dhe gjithmonë për te i kësaj ka edhe një pik pyetje, a mundet që ky virus të zhduket papritur e papandehur, sikur se edhe mund të ketë ndodhur në të shkuarën, në historitë e pandemive të njerëzimit, sa gjas ka? Mund të parashikohet, ka ndonjë shans të parashikohet nga studimet që bëhen? Të filloj me variantet e ndryshme dhe me mutacionet. Mutacionet janë element i zakonshëm tek viruset, veçanërisht tek viruset me RNA të këtë lloj të koronaviruset. Kam i mira mutacione, por për momentin, mutacionet kryesore janë ato që ndodhin në proteinën C. Dhe aktualisht janë vetëm 2 apo 3 mutacionet që mund të kenë pasoja në efikasitetin e vaksinës ose në përhapjen e virusit. Njëra për tyre është pozicioni 501, i cili është ngjashëm me variantin britanik, që për fat të keq është më infektus, por për fat të mirë nuk shkakton sëmundje më të rëndë. Dhe për momentin nuk tregon që ndryshon efikasitetin e vaksinave ekzistuese. Një mutacion tjetër i cili është më serios, do të thoja, është në pozicionin 484. Ky mutacion ul efikasitetin e të gjitha vaksinave që janë aktualisht në treg. Niveli i uljes është i ndryshëm, po në të gjitha këto vaksina e ul efikasitetin. Në të ardhme shpresojmë që në mos të ketë mutacione që të ulin efikasitetin, por mendimi im është që këto do të ndodhë. Kurse për sa përket pyetjes së dytë, nëse ky virus do të vazhdoj gjithmonë apo jo, është shpejt për të folur, por duke parë mbarvajtjen dhe se si është ka kaluar virusi për vitin, gjithë vitin e kaluar, mendoj që ky virus do të jetë. Dhe mendimi im është që virusi do të vazhdoj të bëjë mutacione deri në momentin e caktuar që ai do të krijojë një farë balance me organizme dhe ndoshta do të adopsoj vetë vetën në thojza. Kështu që do të bashkëjetoj me nesi dhe viruset të tjerë dhe do jetë ndoshta shumë mundësika që tjetë sezonal, po do tjetë i kontrolushëm. Një nga gjërat që kemi dëgjuar nga mjekët shpesh të na thuhet, sa i takon mundshmëris apo klinikës që shkakton COVID-19, është virulenca. Pra, sa më shumë viruse mund të hyjnë në trupin e njeriut, aq më rënd mund të jetë gjendja shëndetësore e njeriut. Është normale kjo, pra kështu ka ndodhur edhe me viruset e tjera apo është specifike për këtë virus? Pra të ndajmë kontaktin me sasin. Po, sasia është e rëndësishme, për arsye se personat mund të ekspozohen ndaj virusit, por sasia që hyn në trupin e tyre nuk është e mjaftueshme për të krijuar infeksion. Ndërkohë që kur sasia e virusit është më e lartë, bëhet bazë infeksioni, por megjithatë edhe kjo ka një farë niveli të caktuar. Mbi atë nivel nuk do ndryshojë për sa kohë virusi është i mjaftueshëm për të shkaktuar infeksionin, nuk ka ndryshim për anën klinike, për mendimin tim. Doktor, duke marrë shembull Shqipërinë, çfarë po ndodh tek ne me marrjen e vaksinës? Ne morëm një paketë shumë të vogël, 970 doza që na erdhën si dhuratë nga një vend mik, që nuk e dim se cili është. Pastaj u morën 7000 doza, pra kemi marrë paketime të vogla, le të themi. Me aq sa mundemi po kryhet vaksinimi. Të gjitha janë të Pfizerit deri tani, por ne nuk e dim se sa do të vinë ende nga Pfizeri. Mund të vinë nga AstraZeneca, mund të merret Sputniku rus, ne nuk e dim akoma se çfarë do të vinë. Një pjesë e njerëzve kanë marrë dozën e parë. Nuk është bërë planifikimi të themi që me paketën e parë që ka ardhur rezervohen të dyja dozat për një pacient, supozojmë, për një qytetar, supozojmë. Si qëndron? Pra një njeri që ka marrë dozën e parë të Pfizerit, mund të marrë dozën e dytë të AstraZeneca-s, po supozojmë si funksionojnë vaksinat? AstraZeneca ka një tek, në mos gabojmë, apo jo? Pa. Jo, AstraZeneca ka dy, Johnson & Johnson. Johnson & Johnson e ka një tek. Si funksionojnë? Pra, mund të kombinohen vaksinat? Mendimi është që mirë është që mos të kombinohen,
për arsye se vaksinat janë testuar dhe janë përgatitur në mënyrën optimale në kushtet e përcaktuara nga prodhuesi. Për raste emergjente mund të përdoren, unë nuk do ta këshilloja kombinimin e vaksinave, për arsye se efikasiteti i tyre nuk do të jetë maksimal. Aq më tepër me variantet e reja që dihet shumë pak për efikasitetin e vaksinave brënda tyre, por aq më pak në kombinimin me njëra tjetër. Ndërkohë që me që po flasim për vaksinimin në Shqipëri, me gjithë vështirësit që duhet të njohim për mundësin e pasjes së numrit të mjaftushëm vaksinave, vaksinimin në Shqipëri po kryhet në një mënyrë jo racionale dhe jo shumë i menduar në mënyrën e drejtë. Por arsye se ka pasur një plan vaksinimi i cili po ndryshohet nga dita në ditë dhe për fat të keq gjëja më kryesore është që mjekët dhe mbas kaq kohësh nuk janë plotësisht të vaksinuar, që duhet ishte hapi i parë dhe sa i shumë i shpejt i për të vaksinuar. E qartë. Meqense Britania e Madhe jep shembullin unik të marrjes së Pfizerit vetëm me një dozë. Do mbylli gjithë popullatën vetëm me një dozë dhe pastaj do të mendohet doza e dytë. Por ndërkohë, kalojnë javët, kalojnë muajin, pra kalon ai afati kohor për 21 ditësh që ka vendosur Pfizeri. Ka një studim të mirëfillt për çfarë po ndodh në Britaninë e Madhe dhe do të jetë efikase marrja e dozës së dytë pas ndoshta 2-3 muajsh për një person për shembull? Për mendimin tim nuk është mënyra më e drejtë për të ndjekur. Për arsye se vërtet doza e parte jep një farë mbrojtje, por çështja është që nuk ka as pak studime të mjaftueshme për kohëzgjatjen e kësaj mbrojtje. Dhe për këtë arsye Pfizeri si dhe gjithë kompanitë e tjera që kanë dy doza kanë bërë këshillojnë bërjen e të dy dozave dhe një herë përsëris për mendimin tim është e gabuar ose nuk është mënyra më e dur për ta kontrolluar pandeminë, por në rast emergjence si shumë element të tjerë dhe vaksinimi kudo në botë përfshirë dhe Shqipërinë është kthyer në një element politik më shumë se mjekësor. Kjo pandemi e gjitha në fakt është ka qenë një element politik në gjithë botën. Ndërkohë, doktor Domi, duke marrë rastin e plumb piperos në Shqipëri, që me njerë pas marrjes dozës së parë u infektua me COVID-19, por mund ketë edhe shumë raste të tjera. Do të duhet që këta njerës që kalojnë COVID pas dozës së parë të marrin dozën e dytë? Duhet? Normalisht e kam thënë dhe më përpara që personat që kalojnë COVID-in të paktën për 8-10 muaj nuk është e nevojshme të marrin vaksinën. Megjithatë, ajo që mund të bëhet sepse studimet e fundit kanë treguar që një person që ka kaluar COVID-in, nëse merr një dozë të vaksinës, jo të dyja, krijon më shumë antitrupa se sa të marrë dy doza vaksinës. Kështu që duke pasur një numër të kufizuar vaksinash, për mendimin tim, më e drejta është që kush e ka kaluar COVID-in, ose mund mos ta marri për 8 muaj, por në qoftë se do të dëshiroj ta marri, duhet marri vetëm një rëndos që është absolutisht e mjaftueshme për mbrojtjes. Që do të thotë, kjo fakti që shumë njerëz po detyrohen ta marrin vaksinën pavarësisht se kanë antitrupa, është e kota. Antitrupat natyral vazhdojnë vetëm më të fuqishëm. Nuk ka bazë shkencore. Nuk ka bazë shkencore. Doktor Domi, ju falenderoj, ishte kënaqësi që u kisha në këtë lidhje të drejt për drejt, ju falenderoj shumë për këtë intervistë dhe shpresoj t'ju kemi prapë. Absolutisht, ju lutem, faleminderit. Faleminderit. Isha me doktor Arban Domi, drejtorin e zhvillimit të vaksinës në Geovax në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.